Eksplorimi i magjisë së Dibrës, një aventurë e paharuar me Quadra Adventure. Kur udhëtoni në Dibër, përgatituni për një udhëtim që t'i kalon imagjinatën tuaj. Këtë herë, bashkë me ekipin e Quadra Adventure Dibër, morëm një udhëtim të paharuar, të udhëhequr nga guida jonë e shkëlqyer, Visi. Takimi ynë filloi në zyrat e Melanit, një fshat i vogël me një bukuri të veçantë dhe një histori që të lë pa frym. Melani, loti i qetë i liçenit dhe plakat e kohës. Ndalesa e parë ishte liçeni i Melanit, ku qetësia mbizotëronte dhe zhurma e vetme ishte kënga e bretkosave. Pamja e liçenit ishte mahnitse, një vend ku koha duket se qëndron në vend, duke krijuar një ambient perfekt për relaksim dhe reflektim. Kalimi ynë nga fshati Melan na hapi sytë për bukurinë e padiskutueshme të një vendi të lënë pas ngarinia, por që ruan me krenari shenjat e plakës së tij. Qatit prej guri, të radhitura njëra pas tjetrës, kishin marrë një ngjyrë të vjetëruar që rrëfenin historinë e jetës së fshatit. Kur rrezet e diellit binin mbi to, dukej sikur ato përshkruanin një poezi të fshehtë të kohës që kalon. Ilnica, thesari i lën pas. Udhëtimi vazhdoi në fshatin Ilnic, një vend që na befasoi me kontrastin e tij mes braktisjes dhe qëndresës. Xhamia e braktisur dhe shtëpit gati të renuara, ku ende qëndronin me themele të forta, na treguan për historinë e dy vëllezërve që themeluan këtë fshat. Ilnica, edhe pse kufitare me Maqedoninë e Veriut dhe ndoshta pak e lënë pas dore, reflektonte forcën dhe shpresën e jetës. Vendasit na treguan për ditët kur fshati ishte i mbipopulluar dhe si ndryshimi i kohëve kishte ndikuar në të. Përkundër gjithë sfidave, fshati qëndronte i fortë, duke ruajtur një ndjenjë të papërkullshme të jetës. Liçeni i bjeshkës së Ilnicës, Hinosk Velivar, një oaz i paprekur. Pas një eksplorimi të plot të fshatit, ne vijuam në rrugët gjarpëruese që të çojnë tek liçeni i bjeshkës së Ilnicës, i njohur gjithashtu si Hinosk ose Velivar. Ky vend i veçantë është një oaz i gjelbër, ku uji kristalor dhe shumë llojshmëria e luleve krijojnë një peizazh magjepsës. Gjithçka në këtë vend duket e përkryer, natyra e paprekur dhe freskia e ajrit të pastër krijojnë një ndjesi të jashtëzakonshme qetësie dhe frymëzimi. Gjithashtu, burimi i ujit të pastër në këtë vend është një mrekulli e vërtet, që i jep jetë dhe energji çdo vizitori që kalon këtu. Si çdo udhëtim i bukur ka fillimin dhe fundin e tij, edhe aventura jonë në Dibër me Quadra Adventure arriti në përfundim. Rrugët që na shpjen drejt zbulimeve të reja na pritën për t'u kthyer, duke na ftuar të rigjejmë gjurmët e lëna pas. Në kthim, kaluam sërish përmes fshatrave të Melanit dhe Ilnicës, të cilët tani na dukeshin edhe më të dashur dhe të njohur. Ishte një përshëndetje e butë, një mirë u pafshim që mbante premtimin e kthimit në një të ardhme të afërt. Duke përshkuar përsëri ato rrugë të njohura, çdo gur dhe pemë na përshëndetën si të ishin të vjetra miq. Ndalesa jonë e fundit ishte liçeni i Melanit. Atje, në një arë afër bregut të qetë, qershit ishin pjekur dhe frytet e tyre të kuqe thërrisnin për t'u mbledhur. Ishte një dhuratë e natyrës, një mënyrë e ëmbël për të thënë lamtumir kësaj aventure të jashtëzakonshme. Në atë moment, ndërsa mblidhnim qershit e freskëta dhe i shijonim me shijen e tyre të ëmbël dhe të lëngshme, e kuptuam se përvoja jonë në Dibër kishte arritur kulmin e saj të këndshëm. Kthimi ynë në pikën e nisjes nuk ishte vetëm një rikthim fizik, por një rikthim i pasuruar shpirtërisht dhe emocionalisht. Ne u larguam nga Dibra të mbushur me kujtime të paharuara dhe me një ndjenjë të thellë mirënjohjeje për natyrën dhe historinë e këtij vendi të mrekullueshëm. Ky udhëtim ishte një përjetim i pasur, që jo vetëm na fali peizazhe të mahnitshme dhe histori të thella, por edhe një lidhje të veçantë me vendin dhe njerëzit e tij. Ndërsa largoheshim nga liçeni i Melanit, ndjem një ndjenjë të thellë të përmbushjes dhe të premtimit për të ardhur sërish. Në fund, aventura jonë në Dibër nuk ishte thjesht një udhëtim përmes natyrës së mrekullueshme dhe fshatrave të braktisura. Ishte një odise që preku shpirtin ton, një rrugëtim që na riktheu në vetvete dhe na ofroi një perspektivë të re mbi bukurinë dhe forcën e jetës në çdo cep të kësaj toke të mrekullueshme. Siç e nisëm këtë udhëtim me emocion dhe kuriozitet, ashtu edhe e përfunduam me një ndjenjë të thellë të përmbushjes dhe të mirënjohjes. Shpresojmë që si ne, edhe ju do të gjeni kohën për të eksploruar dhe për të përjetuar këtë pjesë të magjishme të Shqipërisë. Aventura ju pret, shkoni dhe bëjeni tuajën. Pse duhet ta vizitoni? Nëse jeni në kërkim të një aventure të vërtet, një udhëtim që do të ju mbush me kujtime të bukura dhe do t'ju frymëzoj me bukuritë natyrore dhe historitë unike, atëherë Quadra Adventure në Dibër është destinacioni juaj i ardhshëm.
Vizita në Melan dhe Ilnic, me pejzajet e tyre mahnitse dhe historik që ata mbajnë, është një përvoj që nuk duhet humbur. Fundjava juaj këtu do të jetë mbushur me aventura të paharuara dhe me momente të mrekullueshme që do të mbeten të gdhendura në zemrën tuaj për gjithmonë. Shkoni, eksploroni dhe frymëzohuni. Në këtë udhëtim, ne u lidhëm me natyrën, me historinë dhe me vetveten. Dhe me Quadra Adventure, çdo udhëtim bëhet një histori për t'u treguar. Mos hezitoni, përgatituni për një aventurë të paharuar në Dibër dhe krijoni kujtime që do t'i mbani për gjithmonë. Shënim, për rezervime dhe më shumë informacione rreth Quadra Adventure në Dibër, kontaktoni Quadra Adventure ose vizitoni zyrat e tyre në Melan.